Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken dhe sekretari i jashtëm britanik David Lammy arritën në Kiev për një vizitë të përbashkët të mërkurën. Vizita vjen ndërsa Ukraina i bën trysni perëndimin që ta lejojë atë të përdorë raketa me rreze të gjatë veprimi kundër Rusisë. Diplomatët e lartë arritën në kryeqytetin Ukrainas me tren nga Polonia disa orë pas debatit presidencial në Shtetet e Bashkuara, gjatë të cilit nën presidentja Kamala Harris dhe ish-presidenti Trump u përplasën për luftën mbi 2 vjeçare në Ukrainë. Sekretari Blinken u ftoi nga Londra ku akuzoi Iranin se kishte ofruar Rusisë raketa balistike me rreze të shkurtër veprimi FAT-360, duke i quajtur këtë një përshkallëzim dramatik të luftës. Për muaj të tërë Ukraina ka kërkuar miratimin për të përdorur armë me rreze të gjatë nga Shtetet e Bashkuara dhe aleatët perëndimor për të goditur objektivat në Rusi. Kiev pritet të shtojë trysnin duke marrë parasysh blerjen e fundit të armëve nga Rusia. Vizita e së mërkurës vjen përpara udhëtimit të kryeministrit britanik Keir Starmer në Washington, ku ai do të takohet me presidentin Joe Biden në shtëpinë e bardhë të premten. Kërkesa Ukrainës për leje për të goditur objektivat ruse do të përfshihet në diskutimin mes tyre.